Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në ABC News, mirë se vini në Tirana Live. Unë jam Elisa Gjerani, së bashku do të qëndrojmë në 60 minutat në vim, ku do të shkojmë njëherë në një konferencë për shtyp të zonjës Glover, udhëheqësja e emisionit të OSBE-ut tirë në vendin tonë. The conditions for conducting an effective campaign. Do të kushtojmë gjithashtu vëmendje mjedisit të fushatës për të parë nëse do të ketë një fushatë efikase. The participation of women in the electoral process. Do të shohim pjesëmarrjen e grave në procesin zgjedhor. And the participation of minorities and the access of people with disabilities to polling stations and the electoral process more generally. Do të shohim gjithashtu edhe pjesëmarrjen e personave me aftësi të kufizuara dhe përfaqësues të pakicave kombëtare në gjithë procesin zgjedhor, në qendrat e votimit dhe në gjithë procesin zgjedhor. We'll also be looking at the voter and candidate registration and the media, how they will cover the campaign and other political events, and whether they are prevented in any way from reporting. Do të shohim gjithashtu edhe regjistrimin e zgjedhësve dhe regjistrimin e kandidatëve, do të shohim gjithashtu se si do të raportoj media dhe nëse do të pengohet media në ndonjë farë mënyre për raportimin e zgjedhjeve. And finally, we will be carefully watching campaign financing and the resolution of complaints and appeals. Do të shohim së fundmi me shumë kujdes edhe financimin e fushatave zgjedhore dhe zgjidhjen e konflikteve apo mosmarrëveshjeve në lidhje me zgjedhjet. As we have said many times before, implementation is as important as the law itself, and implementation is dependent on the political will to uphold the law. Siç e kemi thënë edhe shumë herë më përpara, zbatimi i ligjit është po aq i rëndësishëm sa ligji vet, dhe zbatimi i ligjit varet nga vullneti për ta zbatuar atë. The mission will issue one interim report before the election and will hold a press conference the day after the election. Misioni i vëzhgimit do të nxjerrë një raport të ndërmjetëm para zgjedhjeve, si dhe do të ketë një konferencë për shtyp ditën pas zgjedhjeve. And at that press conference it will issue a statement of preliminary findings and conclusions. Ditën e konferencës për shtyp, pra fiks pas zgjedhjeve, do të kemi edhe një deklarat me gjetjet paraprake, konkluzionet paraprake. A final report will be published about 8 weeks after the completion of the electoral process, which will include possible recommendations to be considered by the authorities. Raporti përfundimtar për vëzhgimin e zgjedhjeve do të dalë rreth 8 javë pas përfundimit të procesit zgjedhor dhe do të përfshijë me shumë gjasë dhe rekomandime për zgjedhjet të mëpashme. These recommendations will indicate ways in which the ODIHR would like to work with the authorities and to help provide assistance to the electoral process should this prove to be necessary. Në këto rekomandime do të parashikohen disa nga mënyrat se si ODIHR-i parashikon të ndihmojë autoritetet shqiptare për zhvillimin e zgjedhjeve të mëpashme, nëse do të jetë sigurisht nevoja për ndonjë lloj asistence. It is important to understand that our role is to observe the electoral process and report. Ajo që është e rëndësishme të kuptohet është që roli ynë është të vëzhgojmë zgjedhjet dhe të raportojmë. We do not interfere. We are not election police or supervisors, neither are we politicians. Ne nuk ndërhyjmë në zgjedhje, nuk jemi as policia e zgjedhjeve, as mbikëqyrësit e zgjedhjeve dhe as politikan. We are election professionals and we're not interested in the outcome of the election, but rather to see that the process is transparent. Ne jemi profesionist të zgjedhjeve, nuk na intereson rezultati i zgjedhjeve, ne duam thjesht të sigurohemi që procesi është transparent. We are also interested to see that it has been conducted in line with OSCE commitments such as equality, fairness, secrecy and impartiality.
Ne gjithashtu jemi të interesuar të shohim nëse procesi është në përputhje me angazhimet e OSBE-s që përfshin parimet e barazisë, drejtësisë, votimit të fshehtë. And in addition, our interest is that the results are tabulated and announced in a correct and transparent manner. Ajo çka na intereson gjithashtu është që rezultatet e këtyre zgjedhjeve të nxirren dhe të shpallen në mënyrë korrekte. Of overriding importance for us is that the voters have confidence in the integrity of the whole electoral process. Ajo çka është e rëndësishme për gjatë gjithë procesit është që zgjedhësit të kenë besim tek integriteti i gjithë procesit zgjedhor. For this to happen, voters must be able to make a real and informed choice between different candidates. Që të ndodhë kjo, pra që procesi të ketë vërtet integritet, zgjedhësit duhet të mund të bëjnë zgjedhje reale, të mirë informuara mes kandidatëve të ndryshëm. And those candidates have to be able to campaign on a level playing field, and voters must have equal and universal suffrage. Kandidatët gjithashtu duhet të luajnë në kushte të barabarta loje dhe votuesit duhet të kenë të drejtën universale për të votuar. And moreover, voters must be able to cast their vote freely and in secret, and safe in the knowledge that their vote will be counted properly and tabulated correctly. Zgjedhësit gjithashtu duhet të kenë mundësinë që të votojnë të lirë, të votojnë në mënyrë të fshehtë, të sigurt dhe që vota e tyre të numërohet dhe të llogaritet korrekt. As I've said, our role is to provide a technical assessment of the process. Siç e thash edhe më herët, roli ynë është që të bëjmë një vlerësim teknik të procesit. It is then the role of society, political parties and the government to decide how to use our findings and recommendations. I takon pastaj shoqërisë civile, politikanëve, qeverisë të vendosin se si do t'i përdorin konstatimet tona. Well, I'm very happy to have had the opportunity to present our mission to you, as we are interested in the transparency of our work. Unë jam shumë e lumtur që pata mundësinë të prezantoj misionin ton para jush, sepse ne jemi shumë të interesuar që të kemi një mision transparent. And we would now be happy to answer any questions that you might have. Dhe tani me kënaqësi do të përgjigjesh në çfarëdo pyetje që mund të keni. Okay, thank you, Ambassador. Now we will take questions. Just please first introduce yourself and the media outlet that you represent before your question. Po, dhe tani do të marrim pyetje, ju lutem vetëm prezantoni dhe median që përfaqësoni. Dhe një mikrofon lutem. Ervin Koçi nga 2 CNN. Zonja Glover, 4 vite më parë ku ju drejtuat misionin e vëzhgimit e gjetët Shqipërinë në një krizë të thellë politike. 4 vite më pas sërish të gjendemi në një krizë politike tashmë në aspektin e opozitës ku kemi një opozitë përçarë. Në këndvështrimin tuaj si njohëse e mirë e zgjedhjeve në Shqipëri, sa mund të ndikojë kjo në arritjen e standardeve të mira të këtij procesi zgjedhor? Faleminderit. My name is Ervin Koçi. I represent CNN Albania. 4 years ago, Mrs. Glover, you observed the elections while Albania was facing a political crisis. You come back again with Albania being in another political crisis, with the opposition being divided. My question is, having in mind your knowledge of Albania, how much do you think this crisis this time will affect Albania's compliance with international standards? Well, thank you for that question. We don't obviously compare one election with another, but we have only just arrived, but we will obviously be very carefully watching the situation and see how it develops. And at this stage, I think it's too early to say what the result will be, but we hope, obviously, for the best. Thank you. E para njërë, është e kuptueshme që ne nuk I krahasojmë një zgjedhje me një zgjedhje tjetër. Ne sa po kemi mbërritur, do t'i vëzhgojmë me shumë kujdes zhvillimet, të shohim se çfarë do të ndodhë, sigurisht që shpresojmë më të mirën. Lerina Gjoka, Birn. Zonja Glover, një nga problematikat
më të mëdha të zgjedhjeve kanë qenë përdorimi i burimeve publike për fushat zgjedhore. Partitë me negociata krijuan një kod zgjedhor dhe futën ndalime dhe rregullime për të mos përdorur burimet publike për fushat politike. Por ajo që po ndodh në këtë situatë parazgjedhore pa filluar fushata është që drejtuesit politik të Partisë Socialiste disa herë kanë shkelur vendimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për aktivitete të ndaluara, duke inspektuar bashkë me kryebashkiakët që janë sërish kandidat, investime me burime publike, me fonde publike. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama mori një vendim të paprecedent duke dhënë shpërblime për pensionistët pikërisht në prag të zgjedhjeve. Dhe e quajti dhe kodin kinezëri partish, që nuk di se do ta përkthehemi kinezëri partish. Çfarë tregon kjo për vëzhguesit? Apo prishën standarde, apo cënojnë standardet e zgjedhjeve akoma pa filluar fushata zgjedhore? Blerina Gjokaj from BIRN, the BIRN. Well, one of the problems we have had has been the misuse of state resources for electoral purposes. Political parties have agreed on amendments to the electoral code to stop the incumbent from using public administration and resources. What is happening, though, before the elections is the Socialist Party has already violated decisions of the Central Election Commission several times. For instance, they have we have had incumbent mayors inspecting investments made with state resources on the eve of elections. The Prime Minister, on the other hand, has decided to suddenly give bonuses to pensioners, and he has even used this expression, which is really difficult to explain, but the literal translation is political party Chinese theories, something like that. You'll have time probably to look into that later. So how do you see this? To what extent do you think this will affect election standards? Well, thank you for that question. In our needs assessment mission, which came here earlier in the year and produced a report, this is one of the areas which they were looking at, and we will obviously subsequently be looking at it ourselves, and this is something on which we will keep a very close watch and see what happens. Në fakt, në një raport që ka nxjerrë misioni vlerësimit nevojave, që erdhi para se të vinte misioni i vëzhgimit të zgjedhjeve, është identifikuar pikërisht kjo fushë si një nga fushat më me rëndësi për të vëzhguar. Dhe ne do t'i kushtojmë shumë kujdes vetë vëzhgimit të kësaj fusha. Përshëndetje, unë jam Esina Ekonomi nga televizioni ABC. Zonja Glover, a do të takoheni ju në këtë mision me zotin Sali Berisha, një person që ju e njihni mjaft mirë, por nga hera e fundit që ju keni qenë këtu ka ndryshuar dy element. Ai është shpallur non grata për korrupsion madhor nga SBA-ja, ka humbur ligjërisht drejtimin e Partisë Demokratike, por praktikisht është drejtuesi de facto i koalicionit më të madh opozitar. Ju falenderoj. My name is Esiona Konomi from ABC TV. My question is, are you going to meet with Mr. Sali Berisha on this mission, whom you know very well? Two things, though, have changed since last time. He was designated as non grata for major corruption by the US State Department, and he has lost his formal leadership of the Democratic Party. But he is, however, the de facto leader of the Democratic Party. So that is the question. Are you going to meet with him? Well, we'll be very happy to meet any individuals who are involved with the electoral process and the upcoming election. Ne me shumë kënaqësi kemi ndërmend të takohemi me cilin do që është i përfshirë në këtë proces zgjedhor. Klesiana Omeri, Klan News. Vitet e fundit ka pasur disa tentativa nga palët politike për të ndërhyrë në kodin zgjedhor dhe në disa pika e kanë bërë atë. Së fundmi është krijuar edhe një komision i posaçëm i reformës zgjedhore ku përfshihen edhe rekomandimet e OSBE-ODIR, por deri më tani nuk ka asnjë rezultat konkret. A shihni një vullnet
të munguar nga ana e palëve politike për t'i realizuar këto rekomandime që ju jepni? Faleminderit. Klesiana Omeri from Clan TV. There have been several attempts by the political parties to make changes to the electoral code, and we have even had a parliamentary ad hoc election reform committee. However, we haven't seen much happening. They were supposed to follow up on OSCOD recommendations, but again, not much achieved there either. Do you see this as a lack of political will to follow up OSCOD recommendations? Well, we have seen the Central Election Commission, and they have told us that they have made some quite strong changes to their operation. They're now divided into 3 particularly different bodies. So obviously something is being done, but we're always interested to see that more and that our recommendations are all implemented. Ne në fakt jemi takuar edhe me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, të cilët u shprehen se janë bërë disa ndryshime të mëdha në mënyrën të paktën se si operon Komisioni Qendror I Zgjedhjeve, I cili tashmë ka një tjetër strukturë, është ndërtuar nga 3 nivele, 3 organe të ndryshme, që do të thotë se diçka është bërë, ne sigurisht që gjithmonë kërkojmë të bëhet më shumë dhe kërkojmë që të gjitha rekomandimet tona të zbatohen. Përshëndetje, Ergys Gjença, News 24. Zonja Glover, vetëm pak minuta më parë kryeministri Edi Rama njoftoi rritjen e rrogave në Shqipëri. Kodi zgjedhor I Shqipërisë përcakton se nuk ka mundësi ndalohen rritjet e rrogave e pensioneve masat financiare 4 muaj para zgjedhjeve. Kodi përcakton se 4 muaj para zgjedhjeve për qeverisjen e re, para zgjedhjeve parlamentare. Por Komisioni Qendror I Zgjedhjeve ka vendosur të aplikojë të të përcaktim ligjor edhe në këto zgjedhje. A mendoni se kemi një shkelje, a nuk shihni ju një shkelje të ligjit zgjedhor, meqense thatë që do shikoni zbatimin e ligjit dhe vetëm ligjin? Faleminderit. My name is Ergys Gjença from News 24. Just a few minutes ago, Prime Minister Rama announced that he's going to introduce an increase of salaries and pensions. According to the Electoral Code, you're not supposed to do that 4 months before the parliamentary elections. The Central Election Commission has decided to apply, actually, this prohibition also to these elections. So my question is, do you already see a violation of the Electoral Code regarding, this kind of financial initiatives? Well, obviously we're watching this. Well, obviously we're watching these developments very carefully, and we'll see to what extent, if at all, we consider that they do breach any laws in this country. Kuptohet që ne jemi duke I parë, duke I vëzhguar me shumë kujdes këto zhvillime dhe do na duhet pak kohë të shohim se nëse përbëjnë shkelje dhe në çfarë mase përbëjnë shkelje të kodit zgjedhor. Marsi Koreshi nga Syri Televizion. Në zgjedhjet e fundit parlamentare të vitit 2021, raporti I misionit e OSBE-ODIHR kishte mjaft kritika për këto zgjedhje, duke përfshirë përdorimin e burimeve shtetërore, keq administrimin e administratës zgjedhore, por edhe keq përdorimin e të dhënave të qytetarëve. Duket se edhe në këto zgjedhje këto probleme do të jenë. Pak më parë kolegët të përmendën faktin që janë përdorur burimet shtetërore, ndërkohë që problemi që ishte në zgjedhjet e 2021-shit me atë që u quajt lista e patronazhistëve duket se do të përsëritet edhe këtë vit me një tjetër aplikacion të qeverisë që quhet aktivisti. A duket sikur janë injoruar, le ta themi kështu, këshillat dhe rekomandimet e misionit tuaj? Faleminderit. Edhe një emri dhe televizionit? Marsi Koreshi, Syri Televizion. Marsi Koreshi from Syri Television. Well, in the 2021 OSCOD report, the report was very critical of the use of state resources and public administration and misuse of personal data for electoral purposes. It's very likely that we have the same problems again. Misuse of state resources was already mentioned. Personal data will also be a problem. Last time it was patronagisti, this application, and this time they're using another application called aktivisti. So do you see some a tendency to ignore, let's say, the criticism of the last ODIHR report? Well, thank you for that question.
Obviously, when we write our recommendations, which are attached always to the final report, we do hope that they will be looked at and considered and implemented. And some of them have been, but perhaps not all. So we will again be looking at this to see what progress has been made. And if there hasn't been any in a particular area, then we will recommend yet again that there is a change. Ju falenderoj për pyetjen. Ne në fakt kur shkruajmë raportin, bashkë me rekomandimet që i bashkëngjiten raportit, shohim sigurisht rekomandimet cilat ne duam gjithmonë që palët t'i shohin, t'i konsiderojnë dhe t'i zbatojnë plotësisht. Gjithsesi, do të shohim se sa disa prej tyre në fakt janë zbatuar kësaj radhe, ne do të shohim se sa progres është bërë duke pas parasysh rekomandimet e fundit. Nëse nuk ka pasur asnjë lloj progresi për fushat caktuara, sigurisht do ta identifikojmë sërish dhe do rekomandojmë sërish. Are there any other questions? Kemi një pyetje tjetër? Okay, then I would like to thank you very much for coming today. And at the exit you can find a copy of a press release. Thank you. Ju falenderoj shumë për ardhjen sot. Keni një kopje të deklaratës për shtypje jashtë tek dera. Mirë, ishte në këtë konferencë të parë për shtyp në Tiranë zonja Glover, ku ka artikuluar pikërisht faktin se si do të monitorohen zgjedhjet. Një grup i zgjedhur në mënyrë afatgjatë do të mund të monitorojnë zgjedhjet vendore të 14 majit para, gjatë dhe pas procesit. I është përgjigjur edhe një sër pyetjesh të tjera nga interesi i vetë gazetarëve. Shkojmë në publicitet, rikthehemi sërish pas pak. Jemi rikthyer për të vjuar me të tjera zhvillime. Partia Socialiste duket se ka menduar të zhvillojë një fushat të ndryshe për zgjedhjet vendore të 14 majit. Selia Roz pritet të zhvillojë një fushat dietike, ku gjysmën e fondeve që marrin nga buxheti i shtetit nuk do t'i shpenzojë për të mbushur sheshet me njerëz, por për mbjellje pemësh. Gjysma tjetër nuk do të shkojë për të mbledhur njerëz në shesh, por për të organizuar takime të vogla ku në fokus është të reklamohen ato punime që ka kryer qeveria. Sekretari i përgjithshëm Damian Gjiknuri shpreh pas mbledhjes së kryesisë se Partia Socialiste futet e sigurt në këtë zgjedhje. Kjo bindje e socialistëve vjen për arsye se prej vitesh drejtojnë si qeverisjen qendrore ashtu edhe atë lokale me përjashtim të Bashkisë Shkodër, e cila drejtohet nga kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë Bardh-Spahia. Por kjo qetësi olimpike PS-s vjen edhe nga përçarja e opozitës, ku Partia Demokratike Zyrtare ka hyrë pjesërisht në zgjedhje dhe dyshja Meta Berisha janë në qendër të akuzave të socialistëve. Vazhdon saga e kandidatit të foltores për Shijakun, i akuzuar nga socialistët si trafikant droge në Zvicër. Vet Tusha thot se nuk është dënuar me letra, ndërsa prokuroria thot se nuk ka marrë akoma përgjigje. Ndërkohë partitë vazhdojnë të kandidojnë njerëz me probleme morale me ligjin, megjithëse kanë miratuar prej vitesh ligjin e dekriminalizimit. Sali Berisha dhe Ilir Meta po kandidojnë në 14 maj, një person i cili është dëbuar nga Zvicra. Edhe pse Partia Socialiste kërkoi çregjistrimin e kandidatit për Shijakun, KQZ-ja e la atë në listë, duke thënë se prokuroria nuk ka mbyllur hetimin për Rezart Tushën. PS-ja referuar informacioneve mediatike thotë se Tusha është përfshirë në trafik droge e duhet të përjashtohet në zbatim të ligjit të dekriminalizimit. Por akuzat ndaj kandidatit për Shijakun nuk janë të reja. Ai u vënë në qendër të vëmendjes edhe në vitin 2021, kur Lulzim Basha e kandidoi për deputet. Me që vetë Tusha e kishte deklaruar dëbimin, KQZ-ja e dërgoi për verifikim të thelluar. Por pas 2 vitesh, prokuroria nuk ka ende asnjë konkluzion. E pyetur nga ABC News, prokuroria e përgjithshme thotë se Tusha është ende nën verifikim. Siç shpjegon sektori i dekriminalizimit, autoritetet gjyqësore zviceriane kanë refuzuar t'i kthejnë përgjigje kërkesës së prokurorisë son, për shkakun se informacioni që ishte kërkuar nuk lidhej me ndonjë proces penal ndaj Tushës. Por prokuroria thotë se po përdor rrugë të tjera për të siguruar informacion dhe hetimin ndaj tij vijon. Teksa prokuroria po kërkon rrugët, vetë kandidati ka hedhur një hap. Ku deklaroj se kam një kundërvajtje në Zvicër për shkelje të lejes së qëndrimit. E kanë kot, do më kenë përballë me 14 maj, jo vetëm si kandidat, por edhe si gardian të votës së lirë. Sido që të shkojë ky proces, rekordet kriminale po lënë shenjë edhe në këto zgjedhje. Nga njëra anë,
Opozita akuzon kandidatin e socialistëve në Kuçov si të inkriminuar, ndërsa vet ajo ka në listë një person i cili dihej prej 2 vitesh se kishte probleme. Dhe pyetje thjesht në fund, dëbim, dënim, me apo pa dokumente, ngelet pa përgjigje. Pas 8 vjetësh debat për dekriminalizimin dhe 4 palë zgjedhjesh, partitë politike e kanë më të lehtë të gjejnë kandidat me njolla, edhe nëse jo penale, me njolla morale. Koalicioni Bashk Fitojmë po funksionon jo bashk. Meta dhe Berisha mbështesin kandidatët e njëri tjetrit, por në publik nuk shfaqen së bashku prej javësh. Ndërsa kreu i foltorës prezanton kandidatët në salla të mbyllura, Ilir Meta bën takime me njerëzit. Kandidati për Tiranën Kolliçi shfaqet në takime vetëm me kreun e Partisë së Lirisë. Kanë qenë gjithmonë aleatë të kohërave të vështira, edhe pse Berisha dhe Meta këtë fushat duket se po veprojnë të ndarë. Ilir Meta me barën e madhe të mbështetjes së kandidatëve pa logo të Berishës, ishte i pari që doli në terrenin e votave. Bashkë fitojmë! Shkodra është e preferuara e tij, ku ai shkon pothuajse çdo javë. Një ngarkesë edhe personale pasi u largua një prej deputetëve të tij, Agron Çela, për të përkrahur Benet Becin e Partisë Socialiste. Do të realizojmë 5-0 rezultatin. Sa do të ndikojë zemrimi për Shkodrën dhe a do të jetë një bazë që ai do ta fitojë më 14 maj? Në koalicionit Bashk Fitojmë. Sali Berisha duket më i tërhequr në këtë fushat, ndoshta me kujdesin e damkës së non gratës, që mos të ndikojë tek pëlqyeshmëria e kandidatëve të vet, të cilët kërkojnë rotacion në pushtetin vendor, plotësisht të lënë në dorë të socialistëve. Berisha nuk shfaqet pothuajse as pak. Shkojmë njëherë në një informacion të fundit. Zoti Meta ka një deklarat pas takimit me zotin Berisha. Ndeshkimit të monizmit në 14 maj në nivelin vendor dhe të triumfit të ndryshimit. Ju kam thënë që ky është një bashkim për ndryshim, ky nuk është një bashkim për pushtet. Është një bashkim që do të rikthejë llogaridhënien, transparencën dhe vendosjen e interesit publik si vendimtar në marrjen e vendimeve nga kryetarët e Ashën Bashkive dhe nga këshillat e Ashën Bashkiak dhe më pas kjo gjë do ndodh edhe në nivelin e qeverisjes qendrore. Ju besoj u njohët këto 2 ditë me 2 lajme shumë të kundërta me njëra tjetrën. Lajmi që vjen për Shqipërinë, që qeveria përfundimisht do të duhet të paguaj, që në fakt paguan populli shqiptar 110 milion euro gjobën për beketin, për tekat e Edi Ramës dhe Erion Veliajt për të mbyllur një televizion që ata nuk e kontrollonin si që kontrollojnë mediat e tjera, dhe ikosisht po dje erdhi dhe i lajm shumë pozitiv nga Kosova, që qeveria e Kosovës fitoi një arbitrazh ndërkombëtar, i treti për këtë vit radhazi, sepse mbron interesi publik dhe sepse Kosova është një vend ku mbretëron zbatimi i ligjit. Ndaj jo rastësisht Kosova përmirësohet 20 vende në renditjen botërore të Transparency International kundër korrupsionit, ndërsa Shqipëria ka rënë në këto 6 vitet e fundit 27 vende. Kjo pastaj përkthehet në gjithçka. Në rritjen e kostos së jetesës, në pagat më të ulta në rajon, në pensionet më të ulta në rajon dhe në korrupsionin më të lartin në kontinent. Zoti Meta, ju thoni paga të ulta, por ditën e sotme kryeministri njoftoi sërish rritje paga për një pjesë të sektorëve të ndryshëm të shoqërisë, ndërkohë që ju keni disa ditë që zhvilloni takime me qytetarët në bazë. A ka ndikuar këto tek qytetarët dhe tek sjellja, le të themi, e votuesve në komunikimin që keni pasur me strukturat? Qytetarët janë mësuar me mashtrimet e përsëritura të Edi Ramës. Qytetarët e dinë se sa falas është shëndetësia sot në vitin e 10-11 të qeverisjes së tij. Qytetarët e dinë se Edi Rama kujtohet për ta vetëm pak javë përpara se të vinë zgjedhjet dhe ata t'i drejtohen kutive të votimit. Kështu që qytetarët nuk mund të harrojnë kurrësesi se përgjegjësi kryesor për rënien dramatike të fuqisë blerëse të tyre është vetëm Edi Rama dhe korrupsioni i tij.
ata nuk mund të harrojnë se përgjegjës për shtrëngimin e kostos jetesës si në asnjë vend tjetër të rajonit dhe të kontinentit është vetëm Edi Rama përmes korrupsionit të tij dhe përmes shërbimeve që bën një klientele krejt të vogël në kurriz të gjithë qytetarëve, të gjithë bizneseve të ndershme në këtë vend. Ndaj, zgjidhja është modeli që ofron koalicioni Bashkë Fitojmë dhe kandidatët tanë të shkëlqyer. Belind Këlliçi në Tiranë, Iglicara në Durrës, Luciano Boçi në Elbasan e kudo tjetër. Ulje e taksave dhe përulësi në shërbim ndaj qytetarëve çdo ditë dhe jo të kujtohemi për ta pak ditë përpara zgjedhjeve siç ndodh gjithmonë me qeverinë aktuale dhe kryebashkiakët të aktuale. Në Shkodër, Zhvillimet keni thënë që do merrni 5-0, po në bashkitë e tjera si dali votari? Shkodra s'ka mundësi më shumë se 5-0. To sa që janë 5 si bashkiak janë. Qarqet e tjera, pasi diskutim, opozita synon për një fitore në të gjithë qytetet kryesore të vendit, e sidomos në gjitha bashkitë kudo ku ne kandidojmë dhe absolutisht do të ketë shumicën dërmuese koalicioni Bashkë Fitojmë kudo, në të gjitha këshillat bashkiake të vendit. Zhvillimet do dilni bashkë në takime sepse deri në këtë moment ju kemi parë juve veçmas dhe zotin Berisha dhe veçmas duke prezantuar kandidatët për kryetar bashkie dhe kandidatët për këshillat bashkiake. Do të keni takime të përbashkëta elektorale, mitingje të mëdha ku do ditë të dy të dilni së bashku? Ne jemi në shërbim të kandidatëve. Kandidatët janë zgjedhur përmes procesit më historik, më legjitim dhe më demokratik që ka ndodhur ndonjëherë në Shqipëri, prandaj dhe janë kandidat superior në raport me kandidatët e caktuar nga pala tjetër, dhe jo vetëm kandidatët për kryebashkiak, po njëkohësisht edhe përfaqësuesit tanë në këshillat bashkiake bëjnë një diferencë të jashtëzakonshme si dita me natën, sepse janë figura që përfaqësojnë vlerat të jashtëzakonshme të qytetarisë, të kurajos civile, të përkushtuar për kauzat më të mëdha në mbrojtjen e Tiranës, siç janë edhe drejtuesit e vetë shoqatës Tirana, që janë në listën e këshillit tonë bashkiak, siç janë përfaqësues të aleancës për mbrojtjen e teatrit, e shumë personalitete tjera, përfaqësues të mediave të lira, siç janë edhe koleget tuaja, Beti Njuma, Alba Kepi, e shumë të tjerë, një garanci e madhe se koalicioni Bashkë Fitojmë është shumë i gjerë se thjesht 4 partitë tona nënshkruese. Zoti Meta, si shikoni ju deklaratën e ambasadores Juri Kim të bërë pak ditë më parë për kandidatët që mbështeten nga zoti Berisha? Keni një koment? Si e shikoni ju? Do të vijoni ju fushatën tuaj? Kandidatët e zgjedhur nga opozita përmes procesit më legjitim dhe më demokratik që ka njohur historia jonë e re e pluralizmit politik dhe demokracisë janë kandidatë që përfaqësojnë vlerat më të mira të qytetarisë që kanë vizionin më të qartë për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore dhe historike, të traditave dhe të vlerave më të mira që kanë krijuar komunitetet tona në Tiranë, në Durrës, në Elbasan, në Shkodër, në Berat e kudo tjetër dhe njëkohësisht janë kandidatë të përkushtuar në rrugën euro-atlantike të Shqipërisë. Ndaj dhe do të fitojnë. Ndaj dhe do të fitojnë. Nuk e ndikon deklarata e zënjës Kim? Ndaj edhe do të fitojnë. Koalicioni jonë është koalicioni që jo vetëm do të rivendos pluralizmin dhe llogaridhënien në nivel vendor, që nuk ekziston sot. Mund t'ju kujtoj se opozita në Shqipëri nuk ka sot asnjë këshilltar në të 61 bashkitë territorit të Republikës së Shqipërisë, gjë që nuk ndodh as në vendin më të prapambetur të kontinentit afrikan, dhe ne do të rikthejmë transparencën, llogaridhënien dhe interesin publik. Mos harroni, në 4 vjet në Tiranë janë firmosur nga Këshilli i Bashkisë 1.4 miliard euro, 350 milion euro në vit. Nëse ato do të ishin investuar me përgjegjshmëri sipas interesit publik të komuniteteve të ndryshme të kryeqytetit,
situata sot Tiranë do të ishte krejt tjetër. Po. Pritet që javës që vjen të takoni të dërguarin e rëndësishëm nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Gabriel Escobar, në rast se ky i fundit do t'ju kërkojë që të distancohen nga personat që janë non grata me të cilën ju jeni në koalicion, zotin Berisha, si do të veproni? Tani, ju lutem, to janë pyetje pa asnjë kuptim për arsye sepse koalicioni ynë me demokratët, me të gjithë opozitarët, është i koalicion në shërbim të rivendosjes plot të demokracisë, të votës lirë dhe ikosisht është garanci për të zhbllokuar procesin e integrimit evropian të Shqipërisë që është bllokuar nga kjo qeveri vetëm për interesat e saj. Mjafton t'i kthehemi letrës së komisionerit Bashkimit Evropian drejtuar opozitës për çështjen e portit Durrësit, një krim i vërtet ndaj interesit publik, ndaj interesit kombëtar dhe njëkohësisht një kundërvënie e hapur ndaj marrëveshjes stabilizim asociimit për të kuptuar që koalicioni Bashkë Vetojmë është koalicioni që do t'japi një ritëm tjetër edhe çështjes negociatat të Shqipërisë me Bashkimin Evropian dhe ne kemi përvojë shumë mirë me Partinë Demokratike edhe në çështjen e liberalizimit të vizave në të kaluar, apo nuk besoj se keni harruar. Zoti Meta diçka të fundit. Zoti Rama është pyetur sot nga gazetarët lidhen me çështjen Begeti dhe ka deklaruar se do të shqyrtojnë mundësinë e daljes nga juridiksioni i kësaj gjykate të arbitrazhit. Si komentoni ju këtë deklaratë ti me tone mjaft jo normale, me thënë ndryshe? Sigurisht që anormaliteti është kthyer në vijnë e sjelljes së tij, prandaj Shqipëria është këtu ku është, që kryeson listën botërore të azilantëve të paligjshëm që shkojnë drejt Britanisë së Madhe. Shikojeni kush janë në top 10 vendet që sipas burimeve zyrtare të Britanisë së Madhe hynë në mënyrë të paligjshme në Britaninë e Madhe. Është Shqipëria para dhe 9 vende të tjera, asnjë vend nga Europa, janë vetëm vende në gjendje lufte dhe konfliktesh civile dhe kjo vjen për arsye se në Shqipëri qeverisë një njeri i papërgjeshëm i cili kujton se për të mbrojtur interesin e tij mund të nxjerrë Shqipërinë edhe nga çdo lloj orbite, ndërkohë që ka dalë vetë përfundimisht nga orbita. Faleminderit. Për mediat, Ilir Meta, kryetari i Partisë së Lirisë, pas rreth 60 minutash në takim me zotin Berisha, ku kanë diskutuar sikurse ai artikuloi lidhur me organizimin për zgjedhjet vendore të 14 majit. Ishte gjithçka për Tirana Live, qëndroi në ABC News. Vjen edicioni i mesditës me kolegen Genta Dobra, ndërkohë klikoni në abcnews.al për të informuar në kohë reale lidhur me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkë ndajmë këto.